për kontrollin e disiplinimin e punimeve të ndërtimit. Ndërkohë që kemi një tjetër blok që është bloku i ndryshimeve në ligjin për planifikimin dhe zhvillimin e territorit, ku janë rregullimi, inventarizimi dhe regjistrimi i hapësirave publike. Këtu duhet të ndalem një moment, sepse është shumë e rëndësishme për të gjithë ata që po ndjekin gjithë procesin e shërimit të hapësirave publike, por shumë e rëndësishme edhe për ata që operojnë dhe kryejnë aktivitet komercial në hapësira publike, por shumë e rëndësishme edhe për ata që zhvillojnë pronën private në një komunitet. Deri më sot nuk ka qenë rregulli i regjistrimit të hapësirës publike. Sot me këtë masë të re hyn në fuqi si një detyrim ligjor pikërisht regjistrimi i hapësirës publike. Që do të thotë, kur kemi një zhvillim të caktuar mbi një pronë private për një godinë, e cila pastaj ju jepet një numër i caktuar familjesh apo edhe biznesesh që atë blejnë aty hapësira, çdo metër katror rreth e rrotull asaj godine nuk është më pronë private, është pronë publike. Dhe nuk mund të ketë aty gardhe dhe zhvillime të tjera dhe leje të tjera për privatin, pasi vetë koncepti i përqindjes së shfrytëzimit të pronës do të thotë që nga kjo pronë ti mund shfrytëzosh kaq dhe pjesa tjetër i takon të gjithëve. Pra siç janë të gjithë bashkëpronar të mjediseve të përbashkëta, shkallët, taraca, janë bashkëpronar dhe të mjedisit jashtë. Pra, po në këtë të fundit janë bashkëpronar si komunitet. Është hapësirë publike. Kjo bën që të jenë shumë të qartë të gjithë ata që sot janë zaptus në pozicionin e zaptusit të hapësirës publike, po të jenë të qartë edhe ata gjykatës, të cilët në rastin më të mirë nga ignoranca dhe në rastin më të keq nga paraja, mbyllin syt dhe japin masa sigurimi pa dije, apo madje japin edhe të drejtë zaptusve.